8 marsi është ditë festive veçantë për shumë gra dhe vajzë të qytetit tonë, por për Nadire Shahinin, kjo ditë është veçanërisht e veçantë, pasi pikërisht në këtë datë, ajo merr urime nga gjithë Shqipëria dhe jashtë saj, pasi feston dhe ditëlindjen. Nadire ka qenë një vajzë që ka lënë ndër vite gjurmë në historikun dhe jetën e qytetit bregdetar të Durrësit. Ajo është shoferi e parë femër e këtij qyteti, por dhe instruktori e parë femër në shkollën e komunikacionit, që ka trajnuar dhe kualifikuar më mirë shofer dhe shofere në vendin tonë. Por është dhe pronari autoshkollës së parë private të hapur në Durrës pas vitit 1991. Lidhur me këtë pjesë e jetës së saj interesante, ajo kujton: "Unë timonin për herë parë kanë kap në vitin 1973. Me thanë të drejtën, ka qenë shumë vështirë se mendimet konservatore ai niveli ishte dhe shumë vështirë për mua dhe për familjen time që të ndajonin që të shkoja në kurs për herë të parë, që u hapë e vetëmja shkollë nacionale e gjithë Shqipërisë në Shkozet. Aty punova jashtë masë bukur me kursin, më nxorën si shoferën më të mirë, të përgatitur, punova një vit në tregti dhe më kanë marrë në gjirin e tyre për mësuse. E vetëmja mësuse e gjithë Shqipërisë kam qenë tek shkolla e komunikacionit prej disa vitesh." Nadire ka plot mresa nga jeta si instruktore, mes të cileve i ka mbetur në kujtesë mirënjohja e madhe shoferëve të trajnuar prej saj nër vite. "Puna ime kom gruce niveli i arsimit i gjuhës shumë vështirë, si ishe vetëmja shkolle gjithmonë përgatiste verior. Mbaj mend që më dildin për para dhe vlerësonin shumë malësorët profesionin. Ta fal krytin e një fëmijë ajo zysh, veç me më bësh shofer të mirë, në një kohë që unë ishte 18 dhe ishte i bab i 4 fëmijëve." Në jetën e saj intensive, ajo flet me pasion për dashurinë që ka për timonin. "Unë me kthimin e sistemit dolem në asistencë dhe kam qenë e para që kam hapur ato shkollë dhe në atë kohë burrin e kam pasur në Greqi, u ka ardhur burri, më ka gjetë makinën Golf Volkswagen 0170, kam hapur ato shkollë, punsova 12 instruktorë, por pastaj erdhen u hapën shumë ato shkolla, evoluan. Dhe në punën time jam ndier jashtë mas e rahat, nuk mundem të rri. E kam pasion, e kam ëndër. Nuk mundem më mirë të vdese sa të rri pa timonin. Më shumë si timonin azizë dhe doja njetë." Sot më 8 mars në dire njetë realizuar në jetë dhe familje, dhe pret me mira urime nga shofer dhe shoferet që instruktojnë ndër vite, dhe krenohet sa jo vetë nuk ka thyrë asnjë stop në aksidente, por dhe nxënësit e saj nuk kanë pasur aksidente të rënda.